Presidenti Topi u pyet sërish nga Kuçova ku ishte për një vizitë, lidhur me replikat e tij me kryetarin e kuvendit Topalli, që vazhdojnë që nga shtuna. Por ndryshe nga komentet e mëparshme, kreu i shtetit u përgjigj mes ditën e të hënës se prioritet për të është agenda integrimit dhe plotësimi rekomandimeve të Bashkimit Evropian. Të gjithë së bashku duhet punojmë me shumë përkushtim për këtë agendë, për t'u përgjigjur secilin institucion në tij. Por edhe gjithë së bashku asaj që ka thënë edhe Komisioni i Bashkimit Evropian. Akuzat Topi Topalli kanë shkaktuar reagime në Shkodër, aty ku dhe nisën replikat në distancë. Rreth 30 anëtar të Forumit Rinor Demokrat si dhe aktor të teatrit Migjeni kanë dalë në mbështetje të deputetes së zonës duke protestuar në qytet. Retorika Topi Topalli u ashpërsua ditët e fundit kur kryeparlamentarja i cilësoi presidentin dhe liderin socialist Rama si celule anti-europiane. Nga Shkodra presidenti u kundërpërgjigj duke i quajtur Topallin një spikere që reciton atë çfarë i shkruajnë të tjerët, madje duke mos folur shqipen korrekte. Në pak minuta, Topalli u përgjigj se ishte krenare që fliste gjuhën e Migjenit, Mjedës apo Gjergj Fishtës, por që nuk mund të kuptohej nga Haxhi Qamili.